Che quei vestini con l'acqua. Duke parë pak se si u qasëm me njëri tjetrin dhe se si unë e mendoj një banor që e kam shprehur pak për rrugëtimin që mund të ketë se si do shkoj, duke vëzhguar pak të gjithëve, së pari njëherë kam vendosur që mendoj që të dërgoj një banor të ri nga ju treshja. Po. Duke bërë dhe ca kalkulime që për çfarë na duhen këtu, kush njerëz, sipas mendimit tim, për pjesën e gatimit që nuk ja themi dot të gjithë, mendoj që Greta duhet të qëndrojë patjetër. Po, unë doja me ndejt edhe në qoftë se ti do më dërgoje. Kam një afërsi shumë të mirë, Po, u gjenda se unë e shumë kam mirë. qef këtu, duhet të ambientohem mirë njëherë për momentin. Po. Për aq sa unë po lëviz prapë nëpër shtëpi, ndjeva një afërsi dhe gjendje shumë të mirë edhe me Mateon. Prandaj mendoj që Stelina duhet shkoj andej. Zgjedhja ime për të dërguar një përfundimtare, për të dërguar një banor në shtëpi që të zëvendësohet me një tjetër, që do ta zgjedhë lideri i ri, është Stelina. Faleminderit. Jo sot. Hajde Stelina, jemi të gjithë. E prisja, e prisja të beton.